Droni i quajtur Vector po vënë në siklet Gjermanin e Olaf Scholzit, i cili deri tani ka qenë shteti më ngurues i Europës për të furnizuar Ukrainën me armë. Nga ana tjetër nuk është rastësi që SBA-t kanë zgjedhur bazën Ramstein në tokën gjermane për samitin e sotëm me aleatët, një takim që ngjan shumë me një numër të atyre që janë në dispozicion për përpjekjet e përbashkëta ushtarake. Kështu mjaftoi që tre ushtarë të forcave të mbrojtjes territoriale të Dniprost të postonin foton e tyre me një Vector, droni prodhuar nga sistemi kuantik bavarez për të tërhequr vëmendjen e The Times dhe për të shpërthyer kontradiktat që disin pallatin e Berlinit. Ukraina si të kishin vendosur për një kohë në modelin e ri fillestar të Munihut për të drejtuar të shtënat e artilerisë së tyre nga qielli, por ata ishin përballur me mosgatishmërinë e qeverisë gjermane për t'i furnizuar me asgjë përveç helmetave dhe armëve. Në vend të kësaj mjaftoi që konsulli i Ukrainas në Munih, Dmytro Shevchenko, t'i drejtohej CEO-s Quantum System Florian Seibel dhe Hennedy Corbin, oligarku i njohur para luftës veçanërisht për Klimt dhe de Lempicka të koleksionit të tij të artit modern. Kan kaluar vetëm 5 ditë ndërmjet kontaktit fillestar dhe në nënshkrimit të kontratës, ta Seibel për shtypin gjerman duke konfirmuar se dronët tan të parë janë tashmë në Ukrainë, ndërsa një postim në Twitter në llogarinë e sistemit Quantum tani thotë: "Ne jemi krenar të ndihmojmë ku mundemi, stand with Ukraine." Problemi është se në të njëjtat orë zëvendësja e ministres së mbrojtjes Christine Lambrecheta tha se nuk ishim dëgjuar kurrë për dron të këtij lloji. Seibel, 42 vjeç, studioi në Universitet der Bundeswehr në Munich, më pas shërbeu në aeronautik për 16 vjet dhe më në fund themeloi kompaninë e tij, ndoshta pa parashikuar zhvillime të ngjashme, edhe sepse historia e dronit të tij është edhe më befasuese nëse mendoni se nuk është një armë në kuptimin e ngushtë. Ai nuk lëshoi bomba, por kënaq ushtrin për teknologjinë e avancuar të fluturimit dhe gjurmimin me lazer. Një Vector kushton vetëm 180.000 euro, nuk është as shumë i madh as shumë i vogël, dhe me gjithë hapjen e krave ka gati 3 metra, nuk ka nevojë as për pistë, ngrihet vertikalisht, anohet mjaftueshëm dhe udhëton maksimumi 2 orë duke i ikur radarit. Me pak fjalë Vectorët shkojnë përpara dhe identifikojnë objektivin, pastaj vjen dikush tjetër për të kujdesur për çështjen. Urdhrat po vërshojnë. Forcat speciale amerikane kanë porositur tashmë 7 milionë euro prej tyre dhe ushtria gjermane kërkoi gjithashtu 8 Vector javën e kaluar. E çuditshme që Ministria e Mbrojtjes nuk ishte dëgjuar kurrë për të. Në fakt, rasti Vector konfirmon përfundimet e një artikulli të gjatë në Jerusalem Post. Ukraina po bëhet me shpejtësi shtrati i provës për llojet e reja të dronëve në mënyrë që vendet e tjera të mund të vlerësojnë efektivitetin e tyre në luftrat e ardhshme. Corriere della Sera pamfleti. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.